Ministri për Komunitetet dhe Kthimin në Natyrë thotë se formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është një obligim, i cili nuk do të hiqet nga tavolina. Sipas tij, emërtimi i tij nuk është me rëndësi, por përbërja. Rashiç theksoi se ndërkombëtarët po kërkojnë formimin e asociacionit, pasi kjo çështje është bërë lodhshme pasi ka zgjatur me vite. Sepse janë lodhë me ne, të themi ashtu në fjalë popullore, nuk po them që është konflikt, por ky mos pajtim në formën që zgjat me vite, me të vërtetë jo vetëm për ata, por për ne vetë, deklaroi ai. Kosova dhe Serbia në kuadrin e marrëveshjes së parë të Brukselit në 2013-ën arritën pajtim për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Serbia insiston që asociacioni të formohet, por qeveria e Kosovës është shprehur kundër një asociacioni një etnik,